Banorët e lagjës Gjonë Sëreqin në Ferizaj janë të indinjuar me njësjen e ndërtimit të një banese kolektive në afërsit të shtëpive të tyre në veç pesari trual. Nërtesa nuk posedon as leje ndërtimi. Gjemal Aksaraj e ka shtëpin e ti në gjitur me këtë ndërtes e cila ka filuar të ndërtohet, ndërsa ka ardhur nga Gjermania ku punon për të ndaluar këtë ndërtim. Kërë shumë su e spektorat, ju taku me ta, mu më thanë e vërtetë, që s'kan leje. Nuk kan leje, mirë po, leja së so ma vonë kanë mjadhon leje. leja s'ka, po kanë mjadhon leje. Inspektori nga Ferizaj e Gjemail Tahiri nuk deshi të flasë për këtë rast, asë nuk komentoj takimin me Gjemail Aksarajin. Por zëdhën si komunës e Ferizajit, na Ferati, tha se pushteti lokal në këtë qytet ka një huri për ndërtesën e njësur. Ferati nuk e përjashtoj mundësin që objekti njësur i banimit kolektiv të ma leje ndërtimi. Kjo hapsina, po ky objekt i filluar pa leje, plotson kriteret e nevojshme të bëhet shtetur në, në ligj, atëherë do të ketë mundësi nga detyria e pronës në bazë të procedurave juridike të pajisjet me leje ndërtimit. Po nëse ndonë ndodhe kundërta, atëherë institucionet e komunës janë të detyruara të i për, të përcjellin gjitha normat juridike të cilat i ka para policë që të fillojmë deri me ekzekutimin e rrënimit të jo, kësaj hapsine. Arben Marevci, po ashtu banori lagjës Gjon Sereqi, dyshon se punët në këto objekt dhe të ndërpritën përkosisht është ndalë punë e ndërtimit, por sigurisht që si pas gjitha gjasave ajo punë do të vazhdo në prapë. A të regon se punët e deritanishme në këtë ndërtes janë kryer me shpeci deri në orët e vonat të natës dhe gjatë fundjavave, ndërsa bëri me dije se banorët e lagjës e kam pasur vështir të flenë nga zhurma. Ismet Kamenica, njeri u që ka njësur këtë ndërtim, thotë se nëse mërleje du të vazhdoj pavarësish kundështimit të banorve. Që ka banorët se di, Nëse së me e pet lejat, gjithë se si se do të vazhdoj me ndërtimin. Arkitekti që ka punuar këtu më ka thënë që po, mund ta amar lejen. Por Gjemaj Laksaraj bën me dije se askush nuk mund të ndërtoj pa mar lejen e fqinjeve. Si na jemi, si një familje këto, për 68 të e, e mund që u dy kush, ma ardhën me blonë, me një trullë, pes are gjysë ose pes are e gjysë nuk e ka, e ma ardhën në tegër, në zesë, pa beri, pa pëllqimin e kushive, pa pëllqimin e këtyjnë e kushive, me ndërtu skandalozë Ndërtimet paleje janë njëri nga problemet mjef shqecuese në Ferizaj.